Flim gjumë pra. Nuk tha njeri të flim gjumë, po, po jo, po, hajde flim gjumë pra. Po, pra. Edhe le ta zgjidhin kush dojë. Gjumë jo. Bile, di ça bëjmë në vend, ne të pesë që jo, ne të pesë që jemi, bëjmë grup, po. e ne hymë këtyne. Po. Grupe, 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 tu, edhe le të zgjidhin këto. Pa, ha, pra. Ti ke koherencë, gocë, Leça të kishe mu në kokë. Ti, normalisht, po ta fillosh e ti, ti do Inën, ose ke, po njësoj janë. Po. Se unë zgjodha Inën, dhe nuk zgjodha ty, po njësoj pra se në valle ishim. Ja, ja. Po ti, ju s'e majtët mend, a isha unë, a s'isha. Po si me unë thash është dhe Lorna, unë e thash. Po, po se po thosha unë, unë jam, Ato e lanë, është dhe Lorna, o vlla. Po ç'ta themi emrin, ti ngele, çfarë? Gjithsesi, po. Mi, do thosha unë, po të ngelsha unë në fund me Selin, do thosha Selin, ti je e fundit, a? Se kështu i bie. Ose u, ajo të më thoshte mu. Shikon ça bën. Zgjedh prap Inën para meje. Urdhëro. Po s'ka faj se kemi po kemi një pa fol, kemi një po bëj shaka mo mirë të nuk të pa se ishe ulë aty. Jo, më për zotin e disha. Ky s'më pa po mua. E disha më plak. Ky vën diel prezencën gjithandej. S'kam si zgjedh Lornën o burrë. Se ka koherencë gjëja më tash. Po ka pra tash gjëja. Ah, mi rregull. Po ç'lidhje ka se kush do. Është inkoherent të më zgjedhë mua. Po s'ka pra. Po normale mi. Ai ishte të uzime si linin mi. Po. Tu gri. Mu më qas më the, dedi... Po, ashtu jeti. Ti. Po, jo, me edhe më rregull, pra. Jo, e drejtë, e drejtë. Më ça thoni, ma, e drejtë, e drejtë, e drejtë, e drejtë, e drejtë. Jo, e drejtë. Edhe nga kjo treshja, që ngeli e fundit, Ina është më e papërlyer me mu. Drejt për drejt. Po. Të që ditë që kesi më mirë. Se unë dhe Kesi jemi më... Po jeni të atakushëm po. Më të krahu këtu, po, tani kena 4 ditë që s'flasim po. për këtë punë. Po, e vërtetë është. A, e vërtetë është, a, a, i këtë Po, nuk thash gjë, më, unë e di që ti s'më zgjidh asnjëherë. O, zoti, ma, ç'më gjeti Për të më shpëtuar, gjithmonë. Nuk thash për gjë.